Hoxh, dhe ta ka diçka të keqe me i prej edhe thajt e durve, edhe ato të këmbëve për një ditë. Jemi përgjigj, po vazhdojmë të përgjigjemi rrëth këtyre besytnive. E di se, dikush thot, u lodhëm me këto gjera, me këto pytje koti, por neve besytnive do t'ju rrim karshi, do t'i mundohemi t'i largojmë nga populli, do të mundohemi ta vetëdijsojmë popullin, ta nxitim që të merret me realitetin, me argumentin, me të vërtetën, me islamin, me Koranin dhe Sunetin, larg këtyre komplikimeve të panevojshme, larg këtyre besytnive, larg fjalëve pa argumente të pabazuara. Andaj themi, nuk ka kur fare të keqe. Ti presësh thonjet, ditën apo natën, fillosh me dorën e djathtë apo me dorën e majtë. Nuk ka sunet jop me nis pigishtit djathtë, e pigishtit vogël dorës djathtë apo pigishtit madh dorës djathtë, pastaj me vazhdu në përishojnë më për internet. Ska argument për këta kur gjë. Po ashtu është e lejume me i prej ditën bashkë dhe durët edhe thojtë dorës edhe të këmbës. Nuk ka kur fa problemi, rini qetë, merë në jetën me qetësi, knaqëni me halal, e mos e komplikoni.